Në nëntor të 2023-ës, një pjestar i policisë e Kosovës mbeti plagosur gjatë një rasti të vjedhjes në komunën e Suarekës, në përpjekje për zënjën e hajdutëve gjatë plaçkitjes së një argjentarie. Lajmet të tilla nuk kanë qenë të pakta në numër e as të vogla në peshën e pasojave viteve të fundit në Kosovë. Të dhënat e raportit vjetor të policisë së Kosovës tregojnë që gjatë vitit 2023, numri i vjedhjeve krahasuar me vitin paraprak nga 4094 raste në 4164 ose ngritje për 1.70%, ndërsa numri i grabitjeve mbetet i njëjtë nga viti 2022, brenda periudhës një vjeçare sipas statistikave të policisë së Kosovës, janë regjistruar gjithsej 93 raste të grabitjeve. Lidhur me numrin në rritje dhe këtë dukuri të shëndruar në fenomen, sociologu Gent Xherxha në një intervist për Kix Kosovën ka thënë se po cënohet siguria publike dhe qytetarët nuk po ndjehen të sigurt duke i parë ato pamje. Numri i vjedhjeve apo i grabitjeve kohëve të fundit në shtem me sipër një farë forme dhe cënojnë sigurinë publike të na. Njerëz mundun mundi jo të lirë apo jo të sigurt, shumë i sen raste kemi pa po dhe pamje mjaft tronditse në për media të ndryshme rastet e grabitjes. Sipas tij është një numër faktorësh që shtyn qytetarët të kryejnë veprën penale të plaçkitjes. Një ndërto janë edhe predispozitat gjenetike, mund të lindë me afinitet kriminal. Po çka i shtyn këta individë janë disa faktorë. Njëra mundet me qenë predispozitat gjenetike, pra është i lindur ashtu me afinitete kriminale. Pastaj është rrethet që mundet me dikun në shoqëri të dëmshme të keqe. Pastaj janë edhe pasoja tjera, po është varfëria. Varfëria njëra prej prostituata socioekonomike, brenda familjes dhe individet që është tynë të arri deri të përfitimi i mjeteve, materiale në njërë të shpetë. Xherxha drejton gishtin ka institucionet, për të cilat thotë se do duhej të kenë politika edukuese. Po, është në farforme edhe faktori edukativ arsimor, pra duke filluar prej, më së temë, prej kopshtëra, prej, pastaj prej familjes, ku janë ato vlerat apo normat, edukata familjara, apo principet e bara që i merë individin brenda familjes, kanë rol mjaftë të rëndësishëm, pastaj edhe nivelli arsimor, në qëfarë, si edukohen, apo, edhe pse të ne më shumë jepin rasi arsimimit, se sa edukimit, shumë ka pak afinitet të edukimit, shoqërisë dhe emancipimit në format të ndryshme. As rritja e dënimeve për hajdutët nuk po del të jetë e suksesshme. Një praktikë e tillë nuk ka sjellur rezultate në vendet e tjera, të cilat e kanë provuar këtë politikë ndëshkuese. Ndëshkueshmëria mundet me qenë një farë fazës, po jo për domethënse. Janë disa shoqëri të cilat e kanë rritë ndëshkueshmërinë, por prapë normat e kriminalitetit apo prapë nuk kanë pas norma zbritjeve apo të ramjes këtyre grabitjeve apo dhe apo përgjithësi kriminalitetit.